Përshëndetje, tema e radhës ka të bëjë me hapat e një kërkimi shkencor. Sigurisht që lind pyetja që në fillim, çfarë është kërkimi shkencor? Çfarë është metoda shkencore? Kërkimi shkencor realizohet nga shkencëtarët për të studiuar fenomene të ndryshme natyrore, pra procese ose dukuri që ndodhin në natyrë, për njohjen shpjegimin e fenomeneve natyrore dhe përdorimin e tyre në dobi të përmirësimit të cilësisë së jetës së njeriu. Sigurisht që përsa I përket kërkimeve janë bërë që në lashtësi. Ata që dikur në lashtësi quheshin filozof, pra njerëz të shkencës, nuk ishin gjë tjetër vetëm mendimtar, të cilët teoritë e tyre I shprehnin duke u bazuar tek intuita dhe tek përvoja. Dhe I takon pikërisht Galileo Galilei, një matematician italian, dhe që nga shekulli I 16, filloi në këtë mënyrë përdorimi I një teknike apo metode shkencore për shpjegimin e botës së gjallë dhe jo të gjallë, pra të proceseve dhe fenomeneve natyrore, duke u bazuar jo vetëm në marrjen e informacionit nëpërmjet vëzhgimit dhe interpretimit të këtij informacioni, por edhe vërtetimit të hipotezave, zgjidhjeve të mundshme, të gjithë informacioneve të marra në rrugë eksperimentale, duke krijuar kështu teori dhe më vonë nga teoria ligjet për njohjen e botës, pra të materjes, të natyrës, proceseve dhe dukurive që ndodhin në mënyrë të vetvetishme në të. Cilat do të ishin hapat apo etapat e metodës shkencore, apo që njihet ndryshe dhe metoda eksperimentale. Janë të listuara dhe cili do të ishte hapi I par I metodës shkencore. Hapi I par ka të bëj me vrojtimin e fenomenit, duke vrojtuar, duke vëzhguar fenomenin në natyrë, pra procesin apo dukurin natyrore, sigurisht, gjatë punës së kryer, gjatë informacionit të marrë, identifikohet, evidentohet, del në pa një panjohur. Pra, hapi I parë, dhe sigurisht nga identifikimi të panjohurës, çfarë do të lindë si hapi dytë, lindja e një pyetje, pra ndeshja e problemit shoqërohet me çfarë ndryshe me lindjen e një pyetje. Dhe sigurisht, lindja e një pyetje, ka si pasoj hapin tjetër të radhës që është një mendim I shkurtër I një zgjidhje të mundshme ose që njihet ndryshe si shtrim, hartim I një hipoteze. Pra ç'është hipoteza? Një zgjidhje e mundshme, një zgjidhje e përkohshme e problemit të identifikuar gjatë studimit të fenomenit natyror. Sigurisht që një hipotezë me vlera do të bazohej për të dhënë zgjidhjen e saj vetëm mbi interpretimin e të dhënave të marra, cilësore dhe sasiore, nëpërmjet vëzhgimit dhe eksperimenteve të ndryshme. Sigurisht që roli I një eksperimenti ka të bëjë me gjetjen e lidhjeve që ekzistojnë ndërmjet madhësive ose që njihen ndryshe si ndryshore, pra variabla, madhësi të ndryshme që janë të varura dhe të pavarura. Kështu, nëpërmjet eksperimentit, do të, që është hapjer I radhës, do të vërtetohet ose jo hipoteza. Pra vim, mbas shtrimit të një hipoteze dhe shpjegimit të mundshëm të problemit, bazuar në të gjithë informacionin e marrë nga vëzhgimi dhe eksperimentet, sigurisht që vim të hapi I radhës që është vërtetimi I kësaj zgjidhje hipotetike, pra I kësaj zgjidhje të menduar nëpërmjet zhvillimit të eksperimenteve. Tham që gjatë vëzhgimit dhe kryerjes së eksperimenteve duhet të krijohen ose të zbulohen marrëdhëniet ndërmjet madhësive apo ndryshoreve. Dhe gjatë eksperimenteve patjetër lind domosdoshmëri e matjeve të këtyre madhësive. Që janë këto madhësi? Tendësia, masa,
do t'jetë trysnia, do t'jetë vëllimi, të gjitha këto janë ndryshore ose madhësi vlera e të cilave do të madhet në përmjet eksperimenteve. Këto madhësi ose këto ndryshore mund të jenë të vazhduara dhe një ndryshore apo një madhësi e vazhduar do të thotë që ajo ka vlerë numerike dhe njëkohësisht këto numra mund të kenë vlera të çfarëdoshme. Vazhdojmë me madhësi apo variabla, pra ndryshore që mund të jetë numerike, e shprehur edhe me numra, po që janë të caktuara, nuk mund të marrin vlera të ndërmjetme, ose mund të shprehen edhe nëpërmjet fjalëve. Tjetër, kemi një madhësi ose ndryshore e cila është e pavarur. Dhe ndryshore të tilla ose madhësi të tilla janë madhësit të cilat marrin vlera të ndryshme dhe njëkohësisht nuk varen nga madhësi apo nga faktor të tjerë. Dhe së fundi e përfundojmë me kë, me madhësi apo ndryshore të cilat janë të varura dhe madhësi të tilla janë për shembull vëllim, temperaturë, trysni e tjerë me radhë që kanë vlera ose që marrin vlera në varësi të madhësive apo të ndryshoreve të pavarura. Sigurisht edhe një herë përsëris që marrëdhënie ndërmjet ndryshoreve ose madhësive të tilla e zbulojnë vetëm të dhënat nëpërmjet vrojtimit dhe njëkohësisht të dhënat nëpërmjet eksperimentit. Njëkohësisht gjatë krijimit të këtyre marrëdhënieve, pra ose varësisë të madhësive të pavarura me madhësit e varura, sigurisht që mund të lindë si domosdoshmëri që madhësit e varura njëkohësisht të mund të mbahen edhe të kontrolluara efekti tyre ndaj proceseve të ndryshme dhe madhësit e tilla mund të jenë njëkohësisht edhe madhësit e varura dhe njëkohësisht madhësi të kontrolluara ose të kontrollueshme. Dhe përveç të dhënave të sakta, të vlefshme, kemi dhe të dhëna të besueshme. Dhe sigurisht një dhënë e besueshme është një vlerë e cila është ardhje ose preardhje ose rrjedhoi e një sër eksperimentesh të përsëritura ose një vlerë e krahasuar me vlerë të eksperimenteve të marra nga shkencëtarë të tjerë. Pra dhe njerë të dhënat duhet të jehen të besueshme, duhet të jenë të sakta, duhet të jenë të vlefshme. Dhe në bas të gjithë interpretimi dhe analizës shkencore të rezultateve të dhënave të marra, kemi dy mundësi. Ose të vërtetohet nga i gjithë informacioni i grumbulluar, vëzhgim plus eksperiment, çfarë? Hipoteza, ajo zgjidhje e mundshme, zgjidhje e përkohshme që ne menduam, se është përgjigje e problemit të marrë në shqyrtim, dhe në këtë mënyrë kalojmë në shpjegimin teorik të fenomenit natyror dhe kalojmë pastaj nga shpjegimi teorik në teori. Çfarë është teoria? Teoria është një shpjegim i fenomeneve të ndryshme natyrore, që nuk mund të vrojtohen apo eksperimentohen në mënyrë të drejtë për drejtë. Dhe nëse në mënyrë të vazhduar, nëpërmjet eksperimenteve, pra të dhënave nga eksperimentet ose nga vërtetimet, teoria vazhdon të vërtetohet për një kohë të gjatë, atëherë teoria do të shndrohet në ligj. Çfarë është ligji? Ligji është një përmbledhje e shkurtër dhe e saktë e të gjitha informacioneve për të shpjeguar dukurinë ose procesin në natyrë. Në këtë mënyrë kemi listuar dhe kemi shpjeguar të gjitha hapat
që ndjekin shkencëtarët në mënyrë të njëpasnjëshme, dhe pse mos i ndjekim dhe ne, në mjediset laboratorike, në mjediset shtëpiake, për të kryer një hulumtim, një studim shkencor, varësin e një madhësie nga një madhësi tjetër e tjera me radhë që do t'i shikojmë në mësimet në vazhdim. Pra, këto ishin të gjitha hapat që do të realizojnë një kërkim shkencor apo metod shkencore apo metod eksperimentale në hulumtimin, njohjen, studimin e një fenomeni natyror apo pse jo dhe artificial. Bashkë me u pafshim.